Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Shëroni në pak minuta dhimbjen e kokës me këtë pije të thjeshtë me dy përbërës të cilet mund t'i gjeni në shtëpinë tuaj. Si pas një studimi, mbi 1 miliard njerëz në të gjithë botën vuajn nga migrena, e ky numër duket se rritet ndjeshëm. Një në katër familje ka një pjesëtar që vuan nga kjo sëmundje. E ndonë se nuk është e rrezikuar për jetën, shenjat neurologjike të kësaj sëmundje ndikojnë negativisht në cilësinë e jetës. Krizat e migrenës mund të shoqërohen me probleme vizuale, të vjedha dhe marramendje. Shenjat të tjera përfshin ndjeshmëri të lartë ndaj dritës, prekjes dhe errësirës. Njerëzit që vuajnë nga migrena shpesh ndjehen të pafuqishëm dhe bien prej depresionit, ankthit dhe çrregullimeve të tjera. Edhe pse medikamentet të ndryshme mund të trajtojnë këtë sëmundje, ato shoqërohen jo më pak efekte anësore. Sot ne do ndajmë me ju një mënyrë natyrale se si të qetësoni dhimbjet e kokës dhe të migrenës. Një studim i publikuar së fundi, ulëntuesit e të cilit kanë dalë në përfundimin se kripa Himalaje së bashku me lëngun e limonit ndihmojnë në trajtimin e dhimbjes së kokës. Ajo që duhet të bëni është të shtrydhni lëngun e limonit në një gotë me ujë dhe ta përzieni me dy lugë kripë roz ose kripë Himalaje. Dhimbja e kokës do të pushojë brenda pak minutash dhe kjo pije nuk ka asnjë efekt anësor. Duke përdorur këtë pije sa herë që të keni dhimbje të kokës ose migrenë, kjo teknike thjesht do të lehtësojë dhimbjen e kokës në vetëm pak minuta. Por gjithsesi, ju duhet të dini pasojat pse vjen dhimbja e kokës suaj, në mënyrë që ta kuroni edhe atë sa më shpejt. Prandaj, kujdesi i duhur ndaj shëndetit tuaj është mënyra më e mirë parandalimit dhe kurimit të sëmundjeve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj atë të bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Ja si të qetësoni dhimbjen e kokës me këto mënyra të thjeshta dhe natyrale. Ka shumë metoda natyrore të cilat mund të ndihmojnë njerëzit të shpëtojnë nga dhimbja e kokës. Ne do ju paraqisim disa nga mënyra se si mund të aplikoni në kushte shtëpie. Njerëzit mund të provojnë shumë nga këto mjete të menjëhershme. Disa prej tyre mund të ndikojnë në parandalimin e dhimbjes së kokës në të ardhmen. Por cilat janë këto kura? Konsumoni sa më shumë ujë. Uji i pishëm do të ndaloj dehidratimin, i cili mund të jetë shkak themelor i shumë dhimbjeve. Birja e mjaftueshme e ujit mund të ndihmojë në parandalimin e dhimbjeve të kokës ose në qetësimin e saj. Pas një studimi të publikuar së fundi, edhe dehidratimi i lehtë mund të ndryshojë mënyrën se si njerëzit mendojnë dhe funksionojnë, duke i bërë ata të ndihen keq, me ose pa dhimbje koke. Uji mund të ndihmojë që dikush të ketë situatën në kontroll dhe të ndihet mirë. Konsumimi i ushqimeve të tilla si frutat, smoothie-t, mund të bëjnë që të jeni të dehidratuar. Kompresat e ftohta. Një kompresë e ftohtë mund të jetë një zgjidhje e thjeshtë për dhimbjen e kokës, që shumë njerëz mund ta kenë në dorë. Aplikimi një pakoje akull ose një sendi tjetër të ftohtë në kokë ose në qafë mund të ndihmojë në ngushtimin e enëve të gjakut dhe zvogëlimin e inflamacionit në zonë. Kjo mund të lehtësojë përkohësisht dhimbjen e kokës. Kompresat e ngrohta. Në rastet të tjera të tilla si dhimbja e kokës, tensioni ku muskujt janë shumë të ngushtë, një kompresë e ngrohtë mund të ndihmojë në zbutjen e këtyre muskujve dhe të sjellë lehtësime. Njerëzit mund të jenë në gjendje të marrin të njëjtën efekt edhe nga një dush i vakët. Qëndrimi në errësirë. Disa njerëz që vuajnë nga dhimbjet e kokës bëhen më të ndjeshëm ndaj dritës. Dritat e zyrave apo dhe dritat e forta nga një smartphone mund të bëjnë dhimbje të kokës. Ndaj rekomandohet që të pushoni në një dhomë të errët. Çajrat bimor. Çajrat bimor mund të jenë një mënyrë e dobishme për të qenë të dehidratuar. Për shembull, çaji i xhenxhefilit mund të ndihmojë për lehtësimin e dhimbjes së kokës. Një studim i viteve të fundit zbuloi se pluri i xhenxhefilit kishte efekte të ngjashme me një lash të zakonshëm për zvogëlimin e migrenës. Një çaj i thjeshtë me ujë të ngrohtë dhe pluri xhenxhefili mund të ndihmojë në lehtësimin e simptomave. Çajrat të tjerë qetësues përfshin mentën dhe kamomilin. Ushtrimet. Ushtrimet mund të ndihmojnë në mbajtjen e trupit të shëndetshëm dhe në nxitjen e qarkullimit më të mirë, gjë që mund të zvogëlojë shanset dhe shfaqjen e një dhimbje të kokës. Ushtrimi i rregullt dhe i moderuar, siç është ecja me këmbë për 30 minuta në ditë,
mund të vijë në ndihmë në parandalimin e dhimbjes së kokës. Kontrolloni për intolerancë ushqimore. Ndonjëherë intoleranca e ushqimit mund të jetë shkaku themelor i simptomave të tilla si dhimbja e kokës. Nëse një dhimbje e koke duhet të shfaqet pas ngrënjes, duhet të jetë dobishme për njerëzit që të mbajnë një ditar të ushqimeve për çdo ditë që han. Kjo mund të mundësojë atyre të identifikojnë ato ushqime të cilët mund të shkaktojnë dhimbje koke. Gjumi. Pa gjumësia mund të shkaktoj po ashtu dhimbje koke, ndaj dhe rekomandohet që të flihet mjaftueshëm. Masazhimi pikave të presionit. Masazhimi pikave të presionit të caktuar mund të ndikojë në lehtësimin e tensionit të kokës dhe zvogëlimin e dhimbjes së kokës. Shumë njerëz mendojnë se masazhimi nofullës ose i qafës mund të ndihmojë në lehtësimin e tensionit dhe lehtësimin e simptomave për ata që vuajnë nga dhimbja e kokës. Teknika relaksimi. Teknikat e relaksit mund të ndihmojnë në shumë njerëz me simptoma të dhimbjes së kokës, duke reduktuar gjithashtu stresin dhe ankthin. Teknikat e relaksimit përfshijnë praktikat e tilla si frymëmarrja e thellë, meditime të drejtpërdrejta dhe përdorimi aktiviteteve të zbutura të muskujve. Kafeina. Pirja e një pije me kafeinë ndonjëherë mund të ndikojë në lehtësimin e një dhimbjes së kokës. Kafeina në vetvete mund të ndihmojë në reduktimin e simptomave të dhimbjeve të kokës dhe të tensionit ose të migrenës. Kafeina ka tendencë për të çlodhur enët e gjakut, të cilat mund të mbështesin qarkullimin dhe lehtësojnë tensionin. Magnezi. Një përmbledhje publikuar së fundmi në vitin 2018 sugjeroi se njerëzit që përjetojnë rregullisht dhimbje koke ose migren mund të kenë shumë gjasa të kenë nivele të ulta të magnezit. Shtimi i magnezit në dietë si një shtojcë mund të ndihmojë në uljen e dhimbjeve të kokës ose parandalimit tyre në të ardhmen. Vitamina B. Vitamina B mund të ndihmojë në mbrojtjen nga dhimbjet e kokës. Ulëtimet kanë treguar se vitaminat, përfshinë folate dhe vitaminën B6 dhe B12, mund të luajnë një rol në parandalimin e dhimbjes së kokës, migrenës ose reduktimit të simptomave të dhimbjes së kokës. Vitamina E. Vitamina E gjithashtu mund të luajë një rol të simptomave të dhimbjes së kokës. Kjo mund të jetë e vlefshme për gratë që përjetojnë migrenë gjatë ciklit të tyre menstrual. Pasi vitamina E mund të ndihmojë që hormonet e tyre të mbrohen në mënyrë të barabartë për të parandaluar simptomat. Shmangni kontaktet me kimikate ose errat të tjera të forta. Për njerëzit që shpesh përjetojnë në migrenë, shmangja e errave të forta mund të jetë një hap i mençur për të parandaluar ato. Konkluzionet e studimeve kanë treguar se aromat e një burimi të tillë, si parfumi ose kimikate të tjera të forta, mund të shkaktojnë migrenë pas disa minutave të ekspozimit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Dhimbjet e kokës janë shumë shqetësuese për miliona njerëz në ditët e sotme. Por gjithashtu ekzistojnë shumë metoda natyrale për largimin e shpejtë të dhimbjes së kokës. Në këtë video do ju paraqesim disa metoda të thjeshta për të larguar dhimbjen e kokës. Pini sa më shumë ujë. Shpesh dhimbja e kokës ndodh për shkak të dehidratimit. Prandaj mundohuni të pini sa më shumë ujë gjatë ditës, si dhe të merrni me sporte ujore siç është noti. Copa e akullit. Vendosni një qese me copa akulli në ballë për të lehtësuar dhimbjen e kokës. Kjo për shkak se akulli përmirëson qarkullimin e gjakut në ato zona dhe zbut dhimbjen e kokës. Asnjëherë mos aplikoni akullin direkt në lëkurë, por gjithmonë të mbuluar me një qese ose pluhurë. Nëse aplikoni atë drejtpërdrejt në lëkurën tuaj, akulli dhe ftohtësia e tij mund të shkaktojë djegje ose përskuqje të lëkurës. Uji i nxehtë. Vendosni një borsetë me ujë të nxehtë në pjesën e pasme të qafës, pasi ndihmon në relaksimin e muskujve dhe largon dhimbjen e kokës. Gjithashtu, nëse keni dhimbje koke kronike, mund të vendosni këmbën në ujë të nxehtë çdo darkë para gjumit, gjë që ndikon në uljen e dhimbjes së kokës. Limoni. Limoni është shumë efikas në kurimin e dhimbjes së kokës. Pini ujë të vakët të përzier me lëng limoni të shtrydhur. Në të mund të shtoni edhe kripë natyral Himalaje, që ka shumë minerale, si edhe nëse ju pëlqen, edhe pak lëng frutash të shtrydhur të freskët mund të shtoni. Molla. Si molla, ashtu edhe uthulla e mollës, ndihmojnë në kundër dhimbjes së kokës, pasi kthejnë në balancën normale të acidit alkalin në organizëm.
Provoni ta një çdo mëngjes mollëtës për 4 me pak kripë naturale, si për shumull kripi malaje. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.